Dekor Tërnov. Me një përvojë 30 vjeçare, prej të cilëve 15 të bartura nga Zvicra, ndërmarrja Dekor, pronë vëllezërve Gjeladini, është e specializuar për kryerjen e punëve që përkojnë me ngjyrosje, suvatim apo maltarim me teknologjinë më të re, izolim dhe natyrisht dekorim. Dekor punimet i realizon në të gjitha llojet e objekteve, pa marrë parasysh mallësinë, duke kryer edhe dekorime të lloj-llojshme. Stafi profesional dhe përvoja krijuar e bëjnë ndërmarrjen Dekor numër 1 të këtij lloji, jo vetëm në Lublin, por edhe më gjerë. Me Dekor, i jep një gjallëri ambientit tuaj ku jetoni apo punoni.